Flamu i kuqezi, emocione e ndjenja patriotike pushtuan bulevardin dëshmorët e kombit me rastin e 112 vjetorit të pavarësis. Kjo është dita më e gëzuar e gjithë shqiptarve, gëzon sot i madhe i vogël, dita e pavarësis. Për të dytin vit radhazi, në Tiran zhvillohet parada e krenaris, ku jo vetëm shqiptarët e Shqipëris marshojnë në këtë bulevard, por shqiptar nga të gjithë trevat shqipfolce. Kena arpina marikës për këtë dit. Albanian roots, rojët e shqiptarve e New Yorkit. Jetojmë dhe punojmë në Zvicër, kemi bizneset edhe relacione familjare me Amerikë, për këtë arsye jemi këtu të festojmë këtë ditë madhështore që shpresoj të jetë e përjetshme. Po Independence Day, në dita flamuri, është gjë e madhe. Nga vini? Nga Florida, Jacksonville, Florida. Prej sa vitesh jetoni në Florida? 33 vjet. Është kënaqësi e madhe, na ndi më shumë, na larga ne ne ndi më shumë, po e shoh se edhe këtu populli ka ndi më shumë, do të thotë ditë e madhe. Tirana u shndërrua për të dytin vit qendra e bashkimit kombëtar të shqiptarve, nga kudo jetojnë e punojnë, duke u bashkuar në një ditë si kjo ku 112 vite më parë u shpall pavarësia. Kam veshur këtë fustan se është festa 28 nëntorit. Çfarë është festa 28 nëntorit? Festa e flamurit, gëzuar të gjithë shqiptarët. Këtë ditë është sot shumë e lumtur, dita më e veçantë për shqiptarët në Shqipëri. Ju uroj gjithë shqiptarëve të kenë shëndet, mbarësi dhe paqe kudo në botë. Me një dëshirë që ne jemi vazhduesë e të parëve tanë për ta bërë Shqipërinë më të bukur. Gëzuar! Edhe ju gëzuar 80 vjetorin e qlirimit. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Aktivitetet të shumta social-kulturore u zhvilluan në kryeqytet, të cilat kulmuan me momentin final, atë të ngritjes së flamurit nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj. Një tjetër ditë e madhe plot me aktivitete pritet e nesërmja, ajo e 29 nëntorit, 80 vjetori i çlirimit të Shqipërisë.